Seshe, na bjen shumë shpesh me pasë edhe intervista në studio për këtë pjesën e vullnetarizmit. Mirë po, Seshe, ti në përgjithësi. Unë në fakt edhe unë mendoj që ka pak ramje të vullnetarizmit, pavarësisht se iniciativa mund të ketë shumë, por nuk ka pjesëmarrës të vullnetarëve shumë, edhe mendoj që është gjithmonë të shkuhet u vështirësu puna e vullnetarëve. Pajtona plotësisht me Elvanin ku tha që nga mos vlerësimi ndoshta ai dur vjen edhe përfshirja ulët nga njerëzit vullnetar, kështu që po mendoj ndoshta do të ishte mirë që të vendisohen njerëzit që të bëjmë vullnetare sepse është mirë. Po. Këto ishin edhe përgjigjet e para të panelistëve, sigurisht edhe ju mundeni me telefonum, u bë pjesë e emisionit, nëse keni ndonjë ide, po ashtu nëse keni ndonjë pyetje për punën e vullnetarizmit në Kosovë, pasi që ne kemi shumë mërgjimtarë që na ndjekun, e po ashtu me nda mendimet e juaja se si mendoni sa të përmbush puna vullnetare edhe a bëhet mjaftueshëm në vendin ton. Mundeni me na telefonu në Viber në numrat tanë të telefonit 048-75-76-77. Luan, e the që ndonë se krahasim e disa vendet të tjera bëhet pak më shumë në Kosovë, mirë po jo mjaftueshëm. Pse me ndonë që nuk bëhet mjaftueshëm? A jedhe ti i mendimi që ndoshta si Elvana dhe shëndriti që nuk vlerësohet atë shumë në Kosovë puna vullnetare? Po, sigurisht mirë po, mendoj që janë edhe disa faktor tjerë të cilët ndikojnë në atë vullnetin e njerëzve për të kontribuar në fushat të ndryshme, e sidomos në atë për cilën kryesisht vullnetarët minjen që ofrojnë kontributin e tyre, pra qoftë mjedisi, qofshin ndihmat e tjera të cilat ata mund të japin për shoqnin, dhe mendoj që kjo lidhet edhe me atë do thoja frymën e përgjithshme apo atë atmosferën e cila krijohet brenda vetë vendit. Pra, ne jemi dëshmitarë që çdo ditë dëgjojmë lajme të këqija, pra fatkeqësisht. Dhe ju falenderoj që të paktën sot e keni filluar ditën me një diçka që është pozitive, sepse që nga momenti kur ne zgjohemi nga xhumi deri sa shkojmë për të fjetur, ne dëgjojmë vetëm lajme të këqija. Dhe kjo sigurisht që duke qenë prezente gjithandej, qoftë nëpër media, qoftë nëpër grupet e ndryshme të shoqërisë, kjo ndikon edhe në atë që quhet dashuri për vendin, sepse vullnetarizmi motivohet shumë prej kësaj, pra kur ti e ke një dashuri për vendin tënd, kur dëshiron me pa gjëra të mira, kur të prekun fenomene ndryshme të cilat ndodhin në shoqëni, ajo mandejt arrit motivin që ti më dhon kontributin tënd për të përmirësuar diçka. Dhe duke pas këtë situatë, do thoja shumë herë të zymt brenda shoqënisë tonë, kjo sigurisht që e ul mandej nivelin e gjithëve dhe atë dëshirën për të pritur më mirë ose për të besuar që një kontribut i joti për vendin, për shoqënin, ka me mbri një efekt pozitiv. Shtoja kësaj mandeja dhe atë që tha edhe Elbona, por edhe polësi tjerë që edhe ajo mbështetja e cila kërkohet qoftë prej institucionëve në këtë rast, pra ka vite që ne kërkojmë ligjin për vullnetarizëm dhe akoma as që është inicu apo është dikund, në anën tjetër edhe ajo vetë shoqënia saj vlerëson kontributin e atyre të cilët bëjnë punë vullnetare. Pra janë disa faktorë që mendojnë ndikojnë në ndoshtë rënd në intensitetit për të bërë punë vullnetare. Në anën tjetër, nuk mundem pa përmend edhe faktin që mënyra se si ne e proklamojmë punën vullnetare, qofshin organizata, qofshin institucionet, qofshin grupet të shoqërisë, nuk është mendoj rruga më e mirë dhe më e drejtë, sepse mënyra si ne provojmë me i ftuar njerëzit me bë punë vullnetare në shumë raste është e gabueshme, pra ju rriten të priturat, pra nuk udhëheq ajo e cila është realja e angazhimit të vullnetarëve, pra të ftohen njerëzit për të kontribuar në çështje të caktuara, por gjithmonë lidhet disi me ato rënd materiale. Dhe kjo po ashtu ndikon sepse mandej kur ti u arrit priturat atyre të cilët i ftojnë për të kontribuar në aktivitetet vullnetare dhe në anën tjetër më pas nuk mundesh me i dal zot asaj të cilën ti e ke thënë, atëherë sigurisht edhe kjo e ul edhe vetë nivelin dhe motivin e njerëzve për të bërë punë vullnetare. Po, Elvana e përmende që nuk përkrohet mjaftueshëm, nuk vlerësohet mjaftueshëm në vendin tonë puna vullnetare. A mendon që kjo po i demoralizon të rinjët, kështu të themi,
kushtimisht që të bëjnë punë vullnetare, e aq më tepër kur ne jetojmë në një vend që ankohemi për kushtet, për punë që nuk kemi punë në përgjithësi, për të hyrat materiale, e tu e pas parasysh që vullnetarizmi është një punë që është pa përfitime financiare, bëhet nga pjesa e zemrës, nga pjesa e asaj që kanë ndjejmë ne në mbrenci. Natyrisht, po kjo ka shumë faktor tani, për te asaj që nuk vlerësohet sa duhet, ndoshta në Kosovë, janë edhe kushtet ekonomike e cilat ti përmende, dhe duke pas parasysh që niveli papunësisë tek të rinjët është në një mas shumë të madhe, do me thënë në një shkallë tepër të lartë, natyrisht që edhe kjo e pamundson pastaj bërjen e punës vullnetare, sepse në fund të ditës secili kemi nevojë që ta kemi një burim financiar dikund, s'po kuç ta mbajmë veten. Po në anën tjetër është edhe një faktor tjetër, sepse kemi pasur shumë raste kur edhe vullnetarët janë keq përdorur në instanca të ndryshme, edhe puna vullnetare është keq përdorur në instanca të ndryshme, që e tha edhe Luani shpesh duke u thirrur në vullnetarizëm, por duke synuar gjithmonë që të kemi përfitime financiare, dhe përderisa kemi këtu komponenta, pastaj normalisht që bie edhe interesi për të bërë punë vullnetare. Mirë, po është një lloj faktori tjetër që rinia tash sot në ditët e sotme në krahasim me kohën kur unë kam filluar vitin 2000 me u marr me këto çështje, ka një ndryshim drastik të mentalitetit, ata më tepër posunojnë ka gjërat materiale, ka luksi, sidomos me daljen e Instagramit e tutje, gjithçka sillet rreth luksit, edhe nuk është që ju duket shumë interesant me bë një punë vullnetare nëse ti nuk e merr një pagë sa do simbolike në fund të ditës. Po mendoj që ne si shoqëri duhet me ndryshu këtë lloj mentaliteti, duhet me bë më shumë thirrje për punë vullnetare dhe për faktin që puna vullnetare unë mendoj s'paku personalisht për mbush shumë më shumë se sa ajo materiale. Po flas në fund të ditës mbi atë se çka unë kom ndjesë sa herë që kom punu punë vullnetare, kështu që duhet sa më shumë e bë thirrje tek të rinjët edhe më u tregu që më e rëndësishme është një punë vullnetare kur ti ke mundësi me ndihmu dikë që ka nevojë, se sa ndoshta një pagë që e merr në fund të muajit, po që thjesht ajo punë nuk të ka përmbush. Po, por si me jetu në Kosovë, shëndret, shembull kur po e flasim këtë pjesën që është shumë e rëndësishme. Unë pajtona plotësisht që ndoshta që është përmbush një punë vullnetare në aspektin emocional, nuk mundet ndoshta me të përmbush një punë që ne e bëjmë për ditëshmëri, aq më tepër kur e dim që shumë shpesh njerëzit e bëjmë punën që nuk janë të prirur për atë apo nuk kanë kryer studime për atë, mirë po duhet me e bë sepse duhet me mbajt veten. Po, më kujtohet Dilara në shkollë fillore kur kemi qenë, kur kam qenë në klasë të dytë ose tretë, mësuesi i lirisë besimi në atë kohë, çdo të premte në formë vullnetarizmi për me na mësu, qka është me qenë vullnetar, ishim vetëm klasa jonë, ku na vendoske para punës që ne duhet me pastru objektin e shkollës, klasën, gjithë shka që me lonë gatshëm, kur të vim të hanën me gjithë shumë pastër, se atëherë kemi pas klasat e veçanta, nuk e kemi nda me të tjerë. Dhe pasi që ne e mësum këtë tradit që gjdo të premë të pas mësimit kemi me bo, e pa dhe mësusja që ne e morëm si shprehi për me e kry këtë punë. Ndërko, kemi dalë gjatë qytetit, lullat, ku kanë qenë gjana të shkeluna, i kemi pastru për mu do këbukur, sa është rëndësishme, o bori shtepistone, gjithë shka tjetër. Ndërko, gjatë viteve, kom pa iniciativa të Elvanës, kom pa iniciativa të Luanit, edhe shumë të tjerve që ndërmarin për komunitetin tonë. Sa është e rëndësishme për shkak të pastrimi, ne e pam pak më herët në çka kanë rreth që kryetari i komunës ka vendosur 300 kontinjer të ri, po ku është vendisimi i qytetarëve se ku duhet hudhet. Sa janë njerëzit e vullnetit mirë që dalin edhe të mbledhin mbeturinat e dikujt tjetër. Kjo mendoj që është një sfidë jo vetëm për komunitetin, jo vetëm për neve, jo vetëm për Luanin që u theq ose për Elvanën, po është një sfidë e vendisimit se njerëzit duhet të bëjnë për vendin e vetë, çfarë do lloj forma, çfarë do lloj mënyre, jo vetëm për vendin, po edhe për njerëzit për rreth. Kështu që mendoj, më herët më parë, kemi qenë në një rrugë shumë të duhur, por si kur ka dalë pak prej binarve kjo pjesë. A, mendon Nita që kjo pëndodhë me anë të stilit jetesës që kanë rrugë totalisht, që e përmendi për shambull edhe Elvana që mundohme me bo një jetë shumë moderne, një jetë paka shumë Instagramin, një jetë perfekte që ndoshta edhe nuk e kemi gjithashtu, mirë po shijat ashtu. Nuk ekziston në realitet. Feks pajtohem me dhunë që nuk ekziston ashtu. Në realitet, mirë po, a mendojnë që këto janë disa prej arsye që në ndojnë këtë pjesë? Unë pajtohem Elvanën kur e përmendi që është çështja e Instagramit edhe
tri dëshirojnë me pas një jetë luksi. Për shembull kur kemi qenë ne 17-18 vjeçar, kemi bërë punë vullnetare dhe unë personalisht kam qenë për organizata të ndryshme, të cilat kemi zhvillu punë vullnetare, të cilat kemi shpesu se kanë më në arrit profesionalisht. Mirë po atëherë nuk kemi ditë, ndoshta me mendu, që mundemi dhe me hymë punu edhe me fitu të mira materiale. Kurse tash 3, 16, 17 vjeqar, vetë se ka një punë dhe hymë punojnë diçka në shtashëm thjesht në market ose diçka tjetër, edhe prej saj fitojnë mjete financiare që ndështë edhe i duon për shkak të gjendjes ekonomike që dihet që kemi tani për tani. Kurse puna vullnetare mendoj që është zbej pak ndër vite dhe ndështë atrinë nuk e kanë ngulitur si koncept edhe mendoj që nuk është promovu aq sa duhet ndër vite që ndoshta një vajzë 16-17 vjeçare me shku edhe me bë një punë vullnetare. Çfarë do qoftë që ndoshta kemi ndihmu profesionalisht në të ardhmen me u zhvillu, jo veç se me fitu. Te pjesa e ndihmës në të ardhmen profesionalisht në përgjithësi do të flasim sigurisht sepse përmendet shumë se çka fitojnë vullnetarët nga puna vullnetare mbase. Unë e kam pas në radhitje edhe një pyetje se a është në rritje numri, mirë po vetë se masosat, sepse po ankohemi që kjo punë vetë se po shkon të uzbe dhe jo ndoshta të urrit. Luan, çështë shën pjesën e Let's Do It Kosova? A ka më shumë numër tash apo ka pas në të kalumen? Po, më thënë të drejtë, ne jemi goxha stabil sa i përket angazhimit të njerëzve, sepse kemi një formë që tani më po bën 12 vitet që operojmë në tërë Kosovën dhe është një databazë e madhe vullnetarëve që janë të regjistruar në organizatën tonë, pra ne kemi diku mbi 5000 vullnetarë të cilët u kemi të gjithëve kontaktet e tyre, qofshin numrat e telefonit, qofshin email adresat dhe rrjetet sociale. Po, po. Po ashtu një grup shumë i madh edhe në Facebook që numëron over 14000 anëtar dhe për çështjet mjedisore, sidomos kur bëhet fjalë për aksione pastrimi apo mbjellje drunesh apo ato aktivitete që ne i bëjmë, nuk është që njerëzit nuk janë të gatshëm për të kontribu dhe vullnetarët tonë nuk janë vetëm të moshave të reja, pra kemi edhe gjeneratën tjetër e cila është në moshë pak më të madhe dhe kontribuan. Dhe mirë po, ajo çfarë kam vrejtur gjatë këtij rrugëtimi është që njerëzit të cilët angazhohen për të bërë punë vullnetare dhe për të kontribu, sidomos në çështjet mjedisore, dikur ju humb motivi për faktin kur e shohin që angazhimi i tyre ndoshta nuk po jep atë efektin cilën ata e mendojnë. Pra ne shkojmë, largojmë shumë lokacione të ndryshme me mbeturina dhe pas një kohë ato kthehen. Dhe njerëzit duke pa mandej që veprimi i atyre të cilët janë përgjegjës për të ndërmarrë hapa që këto hapësira ku njerëzit janë angazhu për të kontribuar në pastrimin e tyre nuk po ka veprimi për institucioneve që janë përgjegjëse, atëherë nga njerë humbaj motivin njerëzve dhe shumë herë na pyesin që a ka kuptim që ne shkojmë përsëri në të njëjtin vend dhe të pastrojmë. Andaj angazhimi në vullnetarizëm i ka edhe këto efektet e tjera, nëse mund të themi anësore, ku duhet veprojnë mandeja dhe ata të cilët e kanë detyrë për të zgjidhur problemet në të cilat vullnetarët angazhohen për të kontribuar. Pra po dal pak edhe për tek kësaj formësimit profesional, sepse absolutisht angazhimi vullnetar, qoftë në organizata, qoftë në institucione, qoftë media, po gjithandej është aq i rëndësishëm dhe aq i vlefshëm sa nuk mundesh me mësuar ndoshta në shkollë apo as në studime, sepse angazhimi praktik për të parë se si ndodhin gjërat, se si organizohen gjërat, se si funksionon cili do institucion, pra është shumë i rëndësishëm, të cilin jo çdo kush ndoshta e ka rastin ta shëh, qoftë edhe atëherë kur lidhet me profesionin e tyre, sepse dihet se sa shumë mungon puna praktike në institucionet tona të edukimit. Andaj, mos jemi vetëm ata të cilët ankohemi, pra unë çdo ditë inkurajoj sa më shumë të rinj që të angazhohen në punë vullnetare, duke ju ofruar edhe atë mundësinë që ofron Let's Do It Kosova,
Pra ne njemi për organizimit dhe ata që vinë për të bërë për vullnetare të ne, shumë shpejt e shohin se sa mirë është për qenë aty, sepse ne kemi kontakte qoftë me institucione lokale, qoftë me qendrore, qoftë me media, pra dhe shumë për vullnetarëve tonë tani udhëheqin qoftë organizata ndryshme, qoftë janë pjesë e institucioneve dhe kanë përfituar ndoshta edhe përpos anës profesionale, edhe tani më materialisht, por duke pas një punë shumë të mirë dhe duke përgatit, ndoshta shumë më shumë se sa kolegët e tyre, andaj edhe prej këtu po dua t'ju ftoj të gjithë që të angazhohen, të bëjnë përvullnetare sa më shumë, gjithandej ku e shohin mundësinë, pra nuk do të thotë vetëm në UEQ, sepse përvullnetare mund të bëhet edhe në institucione, mund të bëhet edhe në për biznese, pra në për kompanit në ndryshme. Unë e kam ndoshta fatin që organizata ku punoj është shtrirë në ofër 200 vendet botës dhe kemi parë praktikat e ndryshme se si vullnetare të angazhohen në për vendet e ndryshme të botës, pra atje grupet e caktuara shkojnë, kontribojnë, qoftë në për lagje, qoftë për shtëpijat, plezhve, qoftë për foshnjore, pa gjithandej ku ata e shohin nevojën për të kontribuar ata janë aty. Madje në shumë vende kanë pasur që është una e fundit e muajit është ditë vullnetare ku gjithë komuniteti angazhohet dhe kontribuojnë për fushat e ndryshme të shoqërisë dhe ajo edhe i lidh njerëzit edhe i bën bashkë, pra ka shumë benefite prej angazhimit në punë vullnetare. Pari ndoshta zgjata pak, por këtë pikë kam ose këtë temë kam shumë të ndihmë. Sigurisht, pratë edhe pikërisht njerëz që merren me këtë temë, me këtë pjesë, i kemi ftuar sepse kanë qef me ndonjë eksperiencë. Edhe për gjithë shikuesit, në rast se kanë ndonjë eksperiencë me punë vullnetare, mundën me na telefonuar me ndonjë bashkë me neve, edhe me folë këtë pjesën se sa të përmbush emocionalisht dhe shpirtërisht puna vullnetare, apo ndima që e bëni ndaj dikujt, ndaj komunitetit, në përgjithësi, ndaj vendit, kështu që mundeni me na telefonu në numrat tanë të telefonit 048-75-76-77 në Viber, edhe me ndaj eksperiencat e juaja bashkë me ne. Sa e rëndësishme është puna vullnetare, po e flasim. Po e flasim se bëhet mbi gjitha për vete. Mirë po, a ka raste, ndoshta nga mosvedisimi shumë i madhë në vend këtë rase dhe të thonë, po pse me kryna kur është shteti, janë institucione që mujnë me gjetë një zgjidhje, për shambull për qëtë punë, ose për shambull kur e keni ftu me pastru, ose juve Elvana, kur ju ka roa ndonjë aktivitet me realizua, ka pas të tilë që ndoshta e kanë refuzu në këtë formë, se në punës vullnetare? Jo me refuzu në këtë formë, po që ka pas komentit të tila po. Shpesh herë mund kanë thamë personalisht, po e bëm punën që duhet të bëjë shtetit, duhet të bëjë institucionit. Kështu që komentit të tila ka gjithmonë, po unë mendoj që nuk duhet njëse me nga kjuparim edhe me prit gjithë qka veç prej shtetit. Unë jom pak kunder këti muhabeti edhe këti fenomeni, sepse ju gjithë qka mundesh me prit prej institucionit. Në fund të ditës, kush i forman institucionit? Njerëzit. Nëse sot jemi në shoqëri civile, nesër do të jemi në krye të një institucioni, kalojmë në politikë, prapse prapë po bie që njerëzit popullata janë ata që duhet t'i bëjnë punët. Qoftë a je në institucion, a je në OJQ, apo çfarë do lloj aktiviteti që e ki. Në anën tjetër mendoj që puna vullnetare është mësimi më i mirë jetësor. Definitivisht as fakultetet, as çfarëdo lloj grade tjetër tjetës që e merr, nuk mundet me ta mësu atë që ka ta mëson puna vullnetare. E para ki të bësh me kategori të ndryshme, po e nisim prej kategorive më të ndjeshme të shoqërisë, të marginalizuara, persona që kanë kushte të rënda ekonomike, pastaj tek pjesa e nivelit ndoshta më të lartë. Edhe kur i shek krejt shtresat e shoqërisë, krejt formën e njerëzve, mënyrën se si jetojnë ata, çather mendoj që e kupton definitivisht çka është jeta. Nuk mundesh me e kuptuar jetën veç të u bazu në disa fotografi të Instagramit, ose në disa vende luksi, ose në për media ku e shenjë intervjistë një personalitetit të lartë, sepse as nuk nisë, as nuk përfundën jetë atë. Jeta nisë dhe zhvillohet në fakt atëherë kur ti prekë dhe shtresat më të ndjeshme të shoqërisë. E krejt këto mendoj që mas shumë ti të ofrëm puna vullnetare. Po, Nita, e thashtë dhe në fillim që ju vini nga pjesa emisionit ku qytetarët raportojnë gjatë gjithë kohës për problemet që i kanë në vend, në përgjithsime ato që ka balafaqonë gjatë gjithë ditës. Që shë gjendje në Kosovë? Dhe sa puna vullnetare kishme ndiku pak a shumë edhe në këto raste që ne balafaqohëm e gjithë ditë? Në fakt, shpesher persona që na thrasin neve dhe shkojmë me pa gjendje në ndoshta me realizu një kronik, shpesher na tregojnë që pak para se më na thirë neve, ata kanë marrë një iniciativë si komunitet dhe e kanë
zgjidh një problem, do shta janë mundu me zgjidh një problem cilin e kam pas në lagjën e tyne, qoftë mbeturina, qoftë asfalt, qoftë ndriqim. Mirë po, konkretisht kisha me thonë që problemet kryesore të banorve të Kosovës në shekullin 21 janë mungesa ujit pijes, kanalizimi, trotuaret, ndriqimi, do me thonë janë gjërat elementare cilat duhet edhe vyjnë për me zhvillu jetën, ju mungojnë sot njerëzve në Kosovë, sidomos gjendja e mbeturinave. Është më e theksume këtu në kryeqytet, ku qytetarët janë tepër pa pandërgjeshëm, kisha me thonë, që herën e fundit ku kemi qenë, e i kanë vullu pothuajse varrezat me mbeturina inerte, cilat i kanë dërgu besoj kompanitë ndërtimit, cilat s'kan pas se ku me i dërgu, edhe i kanë dërgu tek varrezat, do me thonë vendin matë shajtë dhe adresën e vetë me të familjarve, ku mund me shku edhe me, me dërgu lutje, i kanë mbush me mbeturina, dhe do me thonë, herën e fundit nuk kanë pas ku me e kry ceremoninë e varrimit qytetarë për shkak të pa ndërgjegjës. Po, e kemi një telefonat para se me u lidh me vazhdu me temën. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përgjësi, krejt, sini a jeni mirë. Mirë, faleminderit, ju sini, që shë keni njësë këtë mëngjes? Mirë, mirë, bërë që otë vesën mirë. Që ka me ndonë për temën, atë karohen do njëherë me bo punë vullnetare? Punë vullnetore më karo shumë me po, po sa i përket gjeneratat e reja që ndonë, ata nuk jenë të kujteshëm, e gjunë bërlogën gjithkonë. Unë i kom po kontën për skaj që atë e ka posë në bërlogët, nuk e ka qitë, nuk e ka qitë të qek që e ka posë në dorë, për jashtë në. Na nuk jena dhe të stunë. Na duhet gjithë njëri me kontë për vetë vete i vëndetë që mësë me rujtë ambientin. Pa. Pa, që është rujtë ambientin? Ambientin rujtë të në këtë mënyra, duhet me qitë ligjin, me denue, kur të denojsh që valohet asë mizat e nuk i tre me hongër ftyrës. E po, me dënime, po mundohemi njëherë pak botë e botë. Shkotin në përëndim e këshyren. Po. E përmendë që... Vesë për cilë atje edhe kur të vjenë. Vesë vjenë dënimi, cak. Ja, bo, ka dole. Dënimin, me dënu. Edhe vëndetor, vëndetor ka posë për pora unë e mojnë me men, 54 vjetë i kam, e kam shantim Siri, krejt Evropën edhe Balkanin. Për pora kërë që një kojshim e maru një shpi, jenë që i madhe i vogën i kanë dimu. A është e vërtet? Po, e vërtet. Po, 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 kret balkoni, njëtjen ton, njëtat ideja, njëtat sene i kanë dimu, njëni tjetrit i kanë dimu, njëni këshisë. Qitash, lovë, lovë, duke ndimën, ves me apothet një lukë ma tepri, pa ka e mu, kjo ka e voni. Po, e qyshe buni. Po tash për me i vedisu, sigurisht që duhet gjdoherë me pas mu diskutu tema tila, me pas këshila, mesajë, kështu që për derisa e përmendi që keni bo gjatë gjithjetës shumë punë vullnetare, tregona pak sot ka përmbush shpirtnesht, të e pas parasysh që është një punë që financiarisht nuk paguhësh, mirë po? Puna vullnetare mu më ka pështu 8 herë jem kënë gjendje deke për 2 minuta, edhe që është nash e mirë jem. Se ka arrit... 3 herë kom posë infrakt edhe kom pështu. Qitash para një ovë dite, jom kom katastrofë për i veshve, 3 minuta punë me shku kretë, jom kom pahoj, zëti, se qyre që qatë ndihmësh një më për Allahin. Po. E për zëtin. Gjdo njeri duhet me këshillu, e gjdo thmi, pa morë parasysh, si thmi në tanë, si thmi në kojshisë, si thmin që se njef, duhet me edhon kulturën edhe me eduku edhe me mësuën. Edukota është një me modhja që existën ka. E mu më ka një mu bëdhë, pse më ka shtu jetën. Kjo është, e përmledhe në njërë shumë të mirë me këto atë fundit, ta ka shtu jetën, do thot puna vullnetare. Na vjen shumë mirë që i keni kalu gjdo sfidë dhe gjdo problem jetësor, në përgjithsi edhe shëndetësor, edhe sigurisht që falimderit shumë që i ndajte këto bashkë me neve. Po, falimderit edhe për juve që më datë
arsye e që të folje, e të bisedoj, e ju përshëndes, jeni... Falinderit shumë, si duke të shkëput. E tha që puna vullnetare fillimisht duhet me njës nga vetja. Shëndret? Po, pajtuar plotësisht, sepse me të vërtet, unë e thash edhe ma herët, ai vullnet i mirë duhet mu kriju si ves, si shprehi, që duhet me kontribu për shoqërinë, por sa i kemi të praktikuar, unë mendoj që thash edhe ma herët është në dosë të vogël, viteve të fundit, po flasë, për gjeneratat e reja. Por, që është me rëndësi, është që ndoshta të abartim brez pas brezit, ju të regojmë që shtetin e ndërtojmë bashkë, që shëtale edhe Elvana, institucionin jam të kryuar nga njerëzit, njerëzit jemi ne edhe nesër mundemi ne me qenë në kryet të pushtetit. Por, që kam mbani shumë përshtypja është që tha këtë pjesën e përëndimit takë, tiketën, me njëherë për dënimin që e përmendi. Unë mendoj që edhe kjo pjesa e liberalizimit vizave ka me ndiku që njerëzit me pa paka shumë sa njerëzit, sa vendasit përëndimore duan vendin e vetë edhe kontribuojnë për vendin edhe ruin pastërtin edhe qetësin edhe gjithë shka tjetër. Mendoj që ajo kultur do të bartët, por do të merë kohë dhe vite, përshka këse do të instalohet nga kulturat e ndryshme që e vizitojnë ata njerëz. Pjesa tjetër që ka mbani shumë për shtypje të një ta mundërlidhë është për pjesën e varezave. E kom pa atë pjesë dhe me dëvërtet ka qenë dishka shumë jo shqetsuse, po e dhimshme me pa, deri në qëfar nivelli ka arrit njerëzimi. Sepse bota sot përshkatrohet për njerëzimit edhe jemi ne ata që duhet të mbrojmë vendin dhe jo të shkatrojmë. Kosova është një vend që duhet me upunu shumë. Po, si që duket, ndo njëherë po e mun e keqja. Sa do që punohet mirë dhe progredohet, është edhe një e keqja që po zhvillohet vazhdimisht dhe këto nuk po baraspëshohen asë njëherë. Po, Elvana, Luan, sa që ndronë kjo që puna vullnetarizmet, pjesa e vetëdijesimit njës qysh herët? Qysh nga pjesa e vetë vetës, mandi familjës, shkollës që përmendi shëndriti që ko pas kohë e kam pas aktivitetet tila dhe që në mbaj med një kësësht që edhe ne shkollën e kemi pasru për shambullu se rethin ku edhe ka qenë shkolla në anë vullnetare. Sa njës nga kjo pjesë? Absolutisht njës nga kjo pjesë. Unë e kom thanë gjithmonë edhe në aspektet dhe tjera që gjithë qka njës nga familja dhe nga edukata që ti e merë kur je fëmijë. Do me thënë, nëse fillon prej fëmijë me pa sa e rëndësishme është puna vullnetare, me kontribu diçka për një kategori të caktume ose për një komunitet të caktuar, ti kime u rritë me qatë mendësi edhe kime vazhdu të utje. Mirë, po nëse si fëmijë edukohësht që gjithë shka duhet të silet rreth gjërave materialet, ti qashtu kime u rritë. Një fakt tjetër shqetsues për mua aktualisht është mënyra se si po rritën fëmijët e generatave të sotit. Do me thunë, totalisht të inkuadruar në luks, totalisht duke i pa vetëm gjanat materiale, vetëm veshjet firmatë të azëmi, unë kam vetë fëmijë në familje që kogja shumë i këqyrin këto gjana, kështu që kjo është pak shqetësuese për mua dhe mendoj që nanat e reja cilat lindin fëmitash duhet ta kenë fokusin pak më shumë të gjërat vullnetare dhe të gjërat që nuk janë materiale. Ta rrisin një fëmi i cili nuk i këqyr gjanat materiale dhe nuk i këqyr luksin, saj që ashtu ka me urit pasaj dhe gjatë gjithë kohës ka me kërku të njëjtën. Kështu që është jash zakonisht e nevojshme dhe e domosdoshme që të fillimisht të vetëdijesohen edhe nanat e reja në faktin se si po i rrisin fëmijët edhe në qëfar komuniteti po i rrisin për me mujt pasaj a i me qenë i dobishon për vetën e ti fillimisht, po pasaj edhe për familjen edhe për komunitetin kur të rritet. Kështu që nuk ka diskutim që gjithë që ka njësë prej familjes. Po, për përmend anën materiale dhe që ne shumë shpesh do shta vitet fundit e kemi ndëgju këtë pjesën shoqëri materialiste. Nga praktika që e bëni kryesisht në punën vullnetare, e mendojnë që ekziston kjo në pjesën tonë, Luana, apo veç kam betë me thonë, për shkak? Se di, është një kategori e shoqërisë që interesant gjithmonë gjithë shka e lidhë me anën materiale. Do më thonë, ti shef gjithmonë një grupi njerëzve, kryesisht në për rrjete sociale, të cilët gjithmonë komendet e tyre lidhen me këto anë materiale. Do thotë, së cilën iniciativë, së cilën punë që dikush e merë, së cilën veprim, gjithmonë t'i kime po aty e komendet të cilat bëm për këtë qëllim, ose për këtë qëllim. Amer, ka marë. Do thotë, e vënë ndyshim edhe punën vullnetare. Këtë grupi njerëzve ndështë ta njësën prej vetës tyre që kanë problem me besu që dikush
me gjithatë ka mision, ka dëshirë me, me kontribu. Në anën tjetër, normalisht që aktivitetet edhe vullnetare kanë kostën e tyre, sepse tha më herët që kushtet ekonomike janë ato që janë, të cilat ne i kemi në vendin tonë, dhe organizimi çfarëdo aktiviteti, nëse nuk mundesh të paktën atë anën logjistike të mbulosh, është problem me kërku prej vetrive, punisin për i rastit tonë, t'ju thuash atyne që ju duni t'i bleni vetë gjërat logistike për të marrë pjesë në aktivitetet vullnetare. Pra, me gjitha të ti si organizatori një punë t'il, atë aktivizem duesh me lidh edhe me përmbushin e disa kushteve të cilat aja aktivitet i ka. Mirë po, po më duhet të ritheksoj prapë, sepse po mendoj që është me shumë rëndësi. Po nisim prej këtij mediumi këtu, ne e kemi model të mirë emisionin e mëngjesit Arbenit dhe shohim se sa shumë njerëz thrasin në telefon aty për të bisedu për problemet e tyre, dhe ata bëjnë këtë vetëm për faktin që besojnë që zëri i tyre të dëgjohet. Dhe ajo për cilën ata angazhohen ka me pas efekt. Pra, është i pari besimit që krijohet. Pra, edhe ata vullnetarisht nuk paguhet asnjëri prej atyre të cilët thrasin dhe flasin për problemet e tyre ose për problemet që i tha kolegja, që njerëzit dëshirojnë që atë angazhimin e tyre ta prekun mandej, ta shohin që do ta ketë një rezultat, dhe mendoj që hezitojnë atëherë kur e shohin që ai angazhimi i tyre nuk ka më prodhuar ndonjë efekt cili do të qoftë ai. Dhe mendoj që edhe grupet edhe organizatat edhe gjithë duhet i kushtojnë shumë rëndësi këtij fakti. Kur ne kemi filluar me angazhimin për pastrimin e Kosovës në vitet më përpara, pra në 2012, plot njerëz kanë bërë shako me ne dhe madje sot eksa ditë ka tillë që prap vazhdojnë ashtu, mirë po ne nuk jemi ndalë, ne kemi tregu që kemi seriozisht dhe patem arrit që në vitin 2018 për shembull të bëjmë pjesë mbi 100.000 vullnetar të dalin dhe të kontribuojnë për ta pastruar Kosovën. Pra, njerëzit kur shohin diçka serioze, sigurisht që do të ofrohen dhe do të kontribuojnë. Mirë, po ndoshta është e rëndësishme ta diskutojmë edhe këtë anë që vullnetarizmi, sidomos në Bashkimin Evropian, mirë po edhe në vende tjera, njihet shumë prej institucioneve. Pra, vullnetarët, të cilët megjithatë kemi shembull të mirë në Kosovë që ndoshta do ta flas pas kësaj, nëse ti angazhohesh si vullnetar ose vullnetar në një çështje të caktuar, shoqënia duhet me ta njohë atë kontribut. Dhe si mund ta njeh, në përvendet e ndryshme të Bashkimit Evropian, vullnetarët nuk e paguajnë transportin publik ose kanë benefitet ndryshme në sistemin shëndetësor. Pra, shteti ka gjetë mekanizma se si vullnetarët ti motivojnë për ta bërë punën e tyre dhe për t'u angazhuar dhe më shumë ata. Ne kemi një shembull të mirë, kryqin e Koç, pra udhërues të gjakut, secili që është udhërues i gjakut vullnetar në Kosovë, kur ka raste individuale, atëherë në institucionet ona shëndetësore nuk e ka atë problemin që zakonisht haset për gjak për familjarët e tij ose për atë. Pra, mendoj që modalitete të tilla duhet të gjenden në mënyrë që sidomos moshat e reja, sepse folëm që është me materializu dhe duhet atëherë duke ditë çfarë shoqërie kemi kriju dhe çfarë po i kontribuojmë edhe tash ta krijojmë, atëherë në rregull, por le ta gjejmë mënyrën se si ata ti bëjmë për të kontribuar, dhe mendoj që ka forma, të cilat shtetet nuk do t'i kushtonin asgjë, e në anën tjetër do të ndikonin në mos të madhe që të rinë të bëjnë punë vullnetare. Pra, kemi mandej edhe në për universitetet, ku ata marrin pikë nëse bëjnë punë vullnetare, tjera, tjera. Dhe fatkeqësisht, gjitha këto që po i them, kam betur të shkruara dikund. Pra, ne kemi marrë pjesë shumë herë në përforume, qoftë unë, qoftë Elvana, qoftë tjerë, ku i kemi dhënë këto ide, ku ju kemi... Ka pasur tentativa që të bëhet. Ju kemi ofruar institucioneve ide të ndryshme dhe praktikat vendeve tjera, por fatkeqësisht akoma kanë vetur vetëm në letër dhe nuk po e shohim që diçka po ka veprim konkret. Çka përfitojnë vullnetarët në aspektin e shtetit, në aspektin e të ardhmen edhe në përgjithësi? Kështu do të flasim vetëm pas kësaj telefonate. Mirëmëngjes. Përshëndetje edhe për juve. Qyshe nëse ditën sot? Mirë, këndet, jo. Mirë, mirë edhe na që po mundomi me nisë me një tem interesantë dhe një tem që i shërben gjithve, po besaj. Keni bëndë njëherë punë vullnetare?
kom bo punë vullnetare ma shumë, për ashtim ka që enti punësirit. Edhe qysh jeni ndjena ato momente? So ajni përmbushtu e pas parasysh është punë që nuk fitohet financiaresht mirë, po besoj fitohet shumë shpirtresht? Po, unë që ato kërë kom qenë për qamë enti punësirit, kom ka që mu, kom përnu me lej njerës, edhe ati është i bje shërtisht këpëna jetë, i bje zamër e hapër. Që bëdhe me do për mjë një mund njëzë. Po. Mirë, pa aty ka post punësun me me rogë, me pokës mujore. Edhe një rast bje një vojzë, me në të mejtë në vjenë. Edhe i murë teshat, aty se tesha bino që i studentat e nuk i gjujnë teshat në bërlëk, për i bina të tani të veç, i bënë parfimin edhe... Po. Qënë shkyjnë, i nëllë, i shesin, në mund të. Po. Kërë shkën të kazi, dhe më se e desë, së kënë e kërë kështë, dhe tash, se që s'pje e teshat ati, ta jetha këtë paguët, tash mje për qka pipje kjo zamër e hopëra, unë të tënë. Ta, na, e kem rëvë të dhe dojtë me paguët, tash, jepja teshat, tash, unë pja paguji. Po. Edhe nuk këpaj këshu, ma këmë tënë. Paja, paja faqika që e smune, a këmë tënë, kërësot e ka po gjashtatë, a këmë tënë, po ma kush mu dërën, pas që e s'ka nevoj mu, a këmë tënë, mërë këteshat, ka le shmirë. Edhe pa të me thonin, zotin njëtë të nese, pa ka këty mu me zotin, ku e shkullin me mërhajt, e këmë lo kevin parkenk, 800 euro këmë poshë mi pagu për që atë të ma shkuaj dënimin, unë i shku të kjeve. Po. Edhe, thash, se ke pagu, ati se ke pagu, thash, e pagu i thash mirë, po, atë të botin nuk po neja, se atë të kjeve. Tha, ne se fa, shkame po me ti thash, shtrija, ati thash, heti. Kaj se përta i ki, po të me thonin që, banë mirë se gjanë mirë, edhe pas të tëra, humanitarë, ajë, lëme e për veti që mund me ndimu, njërën humanitarë, po më të. Po. Po, po e kuptojmë shumë mirë edhe qartë ato se qka po e thu. Falinderit shumë edhe njerë që ndojte këtë histori bashkë me neve. E po të me thonën që unë e pej vite 70-ta që nuk këmë përnu në Kosovët, po këmë përnu jashtë. Për shdo mujë kemi pas ndihmë Kosovës, ndihmë Kosovës, ndihmë Kosovës, që këmë përnu në firma. Po. Edhe u kafsha me tha se të qëta në Kosovë kem minjera, kem rrimen, gjithë që më një mua, më budem. Po, po. Pa e kuptaj, nuk për di nëse kemi andë në lidhje, mirë po. Paka shumë e morëm i den, edhe e thatë, po? A ma dhëtë me lijekë, edhe që ato me vëlletarë, vëlletarë, se shmo të seti me vëlletarë. Po, pak vullnetar, pak pun, ma ndë i barazohet. Ma shumë pun, që në këmë gje keqë, për thamë ati se ati dhe të ndjeri, po fitër kemë dojnë me pasru rrugët. Vullnetar e është. Po, e kuptoj edhe njerë, falinderit shumë që ishe bashkë me neve, miru pa apshim një ditë më barë. E thaj që duhet mu hekë, sepse vullnetar, duhet kuptuar që ne asë njëherë, apo edhe organizatat që marim vullnetar, nuk kërkojnë nga vullnetari që me elon punën që e bojnë në praktikë. Po, në ato momente që kanë mundësi me ndimu me u bo vullnetar, atëherë mundëm, për shambullë. Po besoj që kështu funksionan. Nuk është që mundesh me total orar me punën vullnetare. Nuk ta ndalon punën vullnetare. Jo, mërë madje dhe ato aktivitetet në weekend, kryesisht i organizojmë qëtuna dhe se djelave kur njerëzit janë në pushim, të më thonë vetëm në rastet rralla, kur është një datë, për shembull dita e tokës, kur i vjen 22 prill, atëherë nuk e ndrojmë, për ndryshe është vikendi ajo që ne i bëjmë aktivitetet. Absolutisht që kërkojmë prej së cilët që atë angazhimin të bëjë vetëm atëherë kur e ka të mundur dhe kur nuk do të lenë shumë gjera ketë, sepse normalisht gjithmonë dikush mundet me pas një punë ose një angazhim tjetër, mirë po sigurisht që është shumë rëndësishme me pas parasysh edhe këtë pjesën se cili ka obligimet e ti dhe të apo të saj dhe kemi shumë mirë kuptim për
edhe për me u lidh me dëgjuesen që tha, duhet me përfundu kjo vullnetare në fund. Po bim pak në kontradikt, ndër po bojmë thirje për vullnetarizëm. E kënej me thonë me përfundu, dëgjo, nuk duhet me përfundu puna vullnetare, po duhet me pas një loj paralelizmi me sasaj rritjes mundësisë së punësimit edhe punës vullnetare. Se natyrisht nuk shkon jeta me punë vullnetare, po as nuk shkon jeta pa to, mendoj. Se do si do kime undi mangë gët shpirtnesh nëse ti nuk e arrit spaku një herë në jetë me ndihmë dikujt. Beson që e tha edhe zotnia i cili telefonoi, po më paramendu që është ndikur ja ka puth durt ajo vajza. Edhe un personalisht sa herë kom organizu aksione humanitare, çfarë do lloj eventi që e kom pas. Urimi më i mirë, do të thonë që kam ujt me qen për mua është Zotit Bekoft ose dhash shëndet. Mendoj që këto mjaftojnë me të për mua. Që nuk paguhen. Që nuk paguhen absolutisht. Edhe ka një thënie nën Tereza shumë të mirë, gjërat më të mira në jetë janë falas, janë gratis. Kështu që nuk mundesh një urim që ta jap një person të cili ti ke ndihmu. Absolutisht nuk mundesh me e konvertu në gjëra materiale, se nuk e blen dot. Kështu që duhet më nis prej këtij aspekti, duhet më nis me e bo me shpirt. Nëse nuk e bën me shpirt, definitivisht s'ke bukur gjë. As për media, as për famë, as për çka do tjetër, nëse ti nuk ndihesh rahat me shpirtin. Kështu që nëse nisem me secili prej këtij aspekti, po besoj kemi me kuptu më mirë dhe më shumë edhe termin vullnetar, që mos me ngatru ka njëherë, se nuk është vullnetarizmi vetë gjithë shka po bën papare. Po bën papare, po shka po merë në këmbim të qasoje që po e bën papare. Shumë gjana ma të vlefshme ndoshta se so vetë paret. Edhe kur e kuptojmë në thelbë që ka du të vullnetarizm, edhe sot për mbush ajo, që atëherë kemi më ujtë me mri edhe mja ditë rëndësinë. Shëndret, po du më u këthy të këpjesa e materializmi që diskutum, sepse nuk e morëm mendimin të andë dhe të njitës, si këshotërin që mbase edhe e shfrydzoni Instagramin në përgjithësi, e bëni edhe një punë në media që mendohet që është punë luksi edhe që bënë veç luks, mirë po është shumë e fështirë realisht, kështu që qështë e... E përmendi edhe Elvana që ajo nuk është një realitet, një diçka, po pavarësisht është e kohës edhe e përcjellim të gjithë. Si do qoftë, puna vullnetare është mirë me u proklamu edhe në rrjetet sociale, sepse nuk do të thotë që po e bëj punën edhe po e mshefi. Unë nuk jam i asaj që me bëni punë vullnetare dhe mos me tregu, gjithmonë kur ka të bëj me komunitetin, me vendin, që me vedisun njerëzit që ndoshta për punën që e ban Luani me krit ekipën e vetë. Ajo duhet mu postu, duhet mu pa, duhet njerëzit me pa si shembull, më falni, sepse me të vërtet njerëzit duhet mu vedisu ka do që sillen. E tha Elvana pak ma herët që pa e bo një të mirë nuk të kthehet edhe shikusit që i pështoj dënimit, që nuk e murë dënimit të që na. Me do e mas një punë vullnetare ka më të shpërbly. Në qëfar do loj formë, në qëfar do loj mënyre, në ko, pa ko, puna vullnetare gjithmonë shpërblehet. Ai që tha me hek vullnetarizmin e këto gjana për foljen e vullnetarizmit me pak qesharake, sepse në çdo vend, në çdo kohë, në çdo vend të botës, puna vullnetare është aspekt primar, dhe njerëzit e bajnë në çdo kohë. Kështu që nuk isha dasht me boksi thirrje, sepse i bajnë dëm komunitet, sa do kudo njerëzve si Elvana dhe njerëzit si Luani që tonë kohën merën me gjanat të tila, duhet thjesht mi audit ky vend për nderë edhe mi falinderu në gjdo aspekt kër këta bojnë. Unë e di që këta nuk e bojnë për përfitime vetanake, gjithmonë e bojnë për përfitime shoqërore për komunitetin në përgjithsi, edhe kjo të ke fundit karënci. Edhe pak na, pak ata, ma shumë atasën. Edhe jemi paragjiku shumë shpesh, edhe unë edhe Luani, se njerëzit mendojnë që se cilin hap që unë edhe Luani e bëjmë, për marrë të drejta me full, në amërtise, e kom me këta fërët edhe e di, paguemi. Edhe sot që kemi arë një intervjisë, në shpesh herë këm pas pytje, ose po, paguemi, gjithë këto intervjisa. Edhe kur ju kom fanë që jo intervjisat në televizion nuk paguemi, të ishin, e që shpehum kohën të me shku dy orë, të me si janë pa u pagu. Do më thonë, ka pas të tila paragjikime, të tila
komente, mm-hmm. që shumë sa që ka njerë gjithë që kam duke e absurde, të isha, o zëtë, për qësh duhet me u bëhe dhe një intervjist me pages, pëse okay. duhet me u pagu për me shkune një intervjist, ku në fakt është favori dy anëshëm. Po të vjen një mesafer, po të jap informacione... Me u pagu për intervjist, kur bëm pun vullnetare, ta është parëmënë sa klishe i kështë. Imaginoje, edhe është interesin dy anëshëm, po besoj, edhe ne që jemi këtu sot, japim informacione që janë të dobishme për publikun, po në anën tjetër edhe ju e promovonin punën tonë, dhe publiku e kupton se çka ne bëjmë. Unë gjithmonë them, po të mos kishte pas media, s'kishte pas njerëz të famshëm, e mos kishte pas njerëz të famshëm, s'kish pas as media, se s'kishin prodhuar lajm. Sigurisht. Kështu që krejt kjo është e dyanshme dhe duhet pak me inal çto paragjykime dhe çto komente që çdo hap që ne që jemi tash persona publike bëjmë me pagesë, se nuk është ashtu. Po çka është ajo që ne po e thonim pak a shumë se çdo sa ne mendojmë që duhet me u pagu. E kemi edhe një telefonat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi zotri Pesnik. Përshëndetje për gjithë ju, për mysafirët. Faleminderit që pa nejmë mundësin me diskutu për tema që unë i vlasoj shumë interesante dhe do bishme për shëshni. Me shumë knaci, sigurisht jënë tema që ndikojnë paka shumë në se cilën jetën e se cilët përsaj. Që shë me ndonë punën vullnetare? A ke bon do njarë punë vullnetare? Që në Kosovë mirë po qoftë dhe në Zvicër? Ti dhamë drejten, unë atë popullë e du shumë, se unë vetë jam shqiptar. Mm-hmm. Mes me pas qenë vullneti, nuk ishmi këtu ku jemi. Mm-hmm. E kujtoj kohën e Anton Qetës, e gjitha do vujtje që kemi pas, mos me pas dash, mos me pas qenë vullnetar. Mm-hmm. Kur si ishmi këtu ku jemi. Mu më vjen për një sen keq, që njarës që morën për sipër, me vu edhe me egzu këtë liri e keq përdorën pikrisht mirë sjellin edhe ndjerë e njerëzve e të popullit tonë. Na jemi vullnet mirë, na jemi doshë, na jemi solidarë, që dhe rral i gjonë. Fatkecia që ndronë që njerëz të pandërgje, që në pavarësisht partijës politike e kanë keq përdorë edhe e kanë futë shëqnin tonë me një mjegullë. Edhe shpesha nga frustrimi, se t'i kërëm lidhë mozën edhe e lenë hirën e me hirën parë, ku nuk mohet. Pra ndaj, unë për veti nuk kam guxim me folë për shoqënin tonë, muj me folë për dukuri, mirë po, aj që merë për sipër, duhet mi vunë në binarë gjonat për me hecë drejtë. Po. Ndjenja ma e mira, që absolutisht mundesh mi shtu zero sa dush mrapa, është kur ti mundesh me dhonë. Mm-hmm. Unë kam dhonë edhe vardoj me dhonë, për ndryshe shoqënia pa këto organizime tilla nuk mundet me qenë me po dikush me iniciativë. Po. Po a mendon që në Kosovë në Bukoshi, po. Për 5 vjet 150.000 euro kemi marrë para kesh. Mm-hmm. Edhe vazhdojmë. Po. Thjesht është më shumë kjo që unë nuk mundi me thonë se shoqënia jone edhe ka vazhduar, ka dhënë, mirë po, pavarësisht emrit, mm-hmm. politika dhe njerëz e pandërgjeshëm e kanë keq përdorur mjesiellin, mm-hmm. vullnetin, edhe jemi këtu vetë. Po. Jemi mirë, nuk jemi keq, mm-hmm. mujmë qenë shumë mirë. Po. A mundemi me thonë që ndoshta kjo pjesa e materializmit që veç është në rritje, në duke sipër ose që përflitet shumë në vend, mundet me ndiku pak edhe të kjo pjesa e vullnetarizmit që ne po e flasim në studio, mbase pse me bo këtë punë kur nuk paguhemi ose pse me bona kur është shteti që mundet me kryj ose ka institucione pikrisht për secilin sektor, kështu të themi. Individi se ndëgjojmë komente të tilla. Shteti është i dopt. Mm-hmm. Individi fort, shteti është i dopt. Shoqënia e fort, shteti është i fort. A vetë po tham, orientimin e çdo e çrregullimeve që ekzistojnë shoqëritë tonë i ka politika dhe njerëz e pandërgjeshëm. Pa partit, mm-hmm. por partisë politike. Ky është mendimi jam. Po. Se ajo, domosht gjithçka që ti e merr tani si tuje, mm-hmm. cili do të shkon në shtëpi, po më mirë se tjetër. Kur del jashtë do të s'është jemi. Kush ashtu un ky mendimi jemi, s'kam dëgjysh besim. Ka që regullime që mujnë më bëma mirë po, edhe kundra rjetëve dhe sociale gjonave tjera, unë nuk jam kur kundra. Mm-hmm. Mirë po, kjo politik, kjo që regullim ka leju që të trik më kryu një vizion në kokë, mm-hmm. se si unë mujnë më bëj pasën, pa pun nuk bësh i pasën. Po. Ti mund është me pasën, me kun i famshëm, po 20 franga në gjepë si ti, e dhe jasë dy. Po. Minoj unë të pak, dhe unë, mm-hmm. përmen mës bëm i tepër, mirë po, shëshnia jonë, ka zemër, unë kam provu këtu ku jetoj, mm-hmm. një ngrohtësi shqiptarit edhe një precizitet zviceronit edhe kjo është suksesia. Po. Faleminderit, një ditë mirë të marrë po. Faleminderit shumë, zotri Besnik, edhe për juve një ditë mbarë.
E përmendi edhe shumë shpesh e themi që pavarësisht gjithë çka shqiptarët kanë një zemër të madhe. Kurdo që është nevoja ndoshta me u bashku për një pjesë vullnetare, qoftë një ndihmë humanitare apo në përgjithësi, shqiptarët janë të bashkuar. Unë ende besojnë këto. E beson? Absolutisht, po, ende besoj. Edhe vrejet tuaj se në përditshmëri. Absolutisht, ende besoj. Më imonis edhe prej perspektivës time personale, sa herë që ka qenë nevojshme me mbledh një komunitet caktuar njerëzish, sa herë që sa do që kom pas nevoj kanë qenë aty. Edhe në kohën e pandemis, kur kemi punu bashk me grupin vullnetarët COVID-19 me Luanin, e kemi pas, sa solidar kemi qenë me njani tjetrin. Definitivisht, ka qenë e ashtë zakonshme puna që është bërë në formë virtuale në atë kohë. Kemi qenë të gjithë të izoluar, mirë po aqmirë jemi mobilizu, me një grup krejt të vogël njerëzish e kemi njës, dikun 6-7 vita, nëse si jam gabim Luan, e kemi njës gjithë atë grupi, cili sot numërën rreth 15.000 antarë, edhe soher që kemi kërku diqka, qoftë one kur i pata njës ato ciklet e emisioneve me psikolog, kam pas një shikueshmëri të jashtëzakonshme. Do me thonë që aty të tregon se sa solidar jemi me njani tjetrin, ama kur është puna vërtet serioze dhe kur vërtet duhet të jemi bashkë. Po këtu ka shumë rëndësi edhe fakti kush e organizon, kush është në krye të një organizimi. Se ka shumë rëndësi besimi se sa njerëzit e kanë tek te. Nëse ti je një person i cili je marrë ku pas kohë ose në vazhdimsi me gjana të tilla, me aktivitete të tilla, domosdoshmërisht njerëzit e kanë krijuar një lloj besimi tek te dhe e din që ti nuk e ke çpërdor. Se sot pyetja kryesore është, nëse për shembull kërkojmë para për dikë, për një të sëmurë ose diçka, pyetja kryesore është, ok, që un po jap, po a shkoj në vendin e duhur. Po. Dhe në momentin që ai e din që shkoj në vendin e duhur, absolutisht ai ka me t'i dhënë. Ndoshta centin e fundit të vetën ka me hek edhe me ta jap ty që me ndihmu që atij personi që ka nevojë. Pajtohen plotësisht. Po, është vërtet për t'u vlerësuar dhe mu admiru të thoja mënyra se si ne reagojmë në situatat të caktuara. Pra, e kem, është pikrisht ajo euforia që na karakterizon si shoqëri. Pra, sidomos kujtohet tani edhe tërmeti në Shqipëri, kur ishte vitin 2019, çfarë mobilizimi ka qenë këtu për që dalë në ndihmë, ose raste tjera ku të fatkeqësive cilat do të qofshin ato, ne në këto jemi shumë ndihshëm si shoqëri dhe reagojmë. Pra, po kjo nuk na përcjell për këto aspekte tjera për cilat ne po flasim. Pra, ne jemi të ndihshëm vetëm atëherë kur është një fatkeqësi, një smur, ose një rast i cili është shumë i ndihshëm, është nuk besoj që ka ndonjë popull tjetër që reagon mirë më shpejt se sa ne. Po edhe në anën tjetër po duat lidhen pak edhe me telefonusin para prak. Pra, vetëm një gjëm pengon që gjithë shka lidhet, për shumë dhe dëgjuam që të regon për shumën e mjetëve që i kanë mbledh dhe i kanë sjetë Kosovë. Pra, se cili angazhim për kthejet në anën materiale, pra, për që të materializim që po flasim ne, pra, që mande instalohet edhe në gjeneratat e reja, edhe në ato që na po themi pastaj që të rritë po shojnë luksin e tjera, sepse këtë dëgjojmë ne çdo ditë. Pra, kur dikush let për ndihmë, tregon sa para i ka jap. Kur dikush... Po, mbase, ajo është mërgjimtare dhe nuk mundet me qenë prezent këtu me ardhë dhe me bo aktivitetet të tjera, edhe në qëtë formë ndihmojnë pak a shumë për shtetin. E tregoj mënyrën se që janë mbledhë, janë bashku mërgjimtarët, po zakonisht kështu ndodhë. Pra, kur ama qëllimi vullnetarizmit ka qenë durimi i mjeteve. Po, pra, këtë po du me thonë. Si kur të kishton këtë që kemi ardhë i kemi mbledhë 10.000 drojnë në Kosovë, mendoj që kishme qenë ndoshta më e mirë, ose... Po du me diskutu pak që ne duhet dalim për te i lidhje son me paron monetare. Pra, angazhimi, sepse edhe kjo që ne angazhohemi ka kosto dhe ne mund të përkthejmë në onën materiale dhe janë gogja shpenzimet cilat, për shambull, një deponi ilegalit madhe me largu, kushton gogja para. Dhe nëse ne flasim ashtu, gogja do mjetë shina, por nuk është kjo tema. Mundet dikush, a mundet në këtë rast edhe për ta bëj si pytje me drejtu, mërgjimtare që nuk mundet me qenë prezent në organizime të tila, për shambull me ndimu me të hola, ndaj organizatës që paka shumë me ndimu që me u bo një punë mirë në Kosovë. Ka shumë raste që mërgjimtarët nga kanë ofru një ndim tilë, por ne nuk
pranojmë mjetet private, mirë edhe në grupin e vullnetarëve ku kemi qenë me Elvanën, nëse dikush ka dashur me na jap mjetet, ne i kemi thënë në atë kohë ishte shumë shpërndarja pakove ushqimore për familjet në nevojë dhe ne ju thonim në rregull, shkoni tek marketet i paguni dhe mandej ne e gjejmë mënyrën si ti shpërndajmë. E njëjta vlen edhe për organizatën tonë, ka shumë raste që na kanë sjell shumë gjëra prej jashtë mërgjimtarë tonë, pra qofshin kapse për mbeturina, qofshin majica, qofshin gjona që ne i kemi përdor, mirë për nuk pranoj mjete private prej donatorve, mirë për mund të kontribojnë, për shama për mkujtohet tani një mërgjimtar prej Norvegjis, njëheri ka pagu 10 punëtor të cilët kam punu për një muj në një ndërmarje pastrimi. Pra aje ka shprejt dëshirën për me kontributën, ne kemi thënë regull, atër ne e kemi një kategori të punëtorve tonë të cilët kanë shumë nevojë për t'i ndihmu dhe në këtë rast do ju bëja thirrje edhe atyre mërgjimtarve që na shohin sot, punëtore të cilët e pastrojnë çdo ditë Kosovën, punëtore të kompanive të pastrimit, gjithandaj Kosovës, vërtet janë në kushte shumë të këqija dhe kanë nevojë për ndihmën e së cilët prej nesh. Kështu që kishme qenë shumë mirë nëse dikush bën diçka për ta, sepse mjafton t'i shohim uniformat e tyre të punës, kushtet e tyre, e tjera, e tjera, dhe hajde të mandej ne të flasim për një Prishtinë poster, ose për një motiv tyre për ta bërë punën si duhet. Kështu që edhe këtu të ishte një kontribut vullnetar shumë i mirë se ardhur dhe do të ndikon të shumë që ne ta kemi një mjedis më të pasur. Ndoshta kisha dosh diçka të flas edhe në lidhje me këtë pjesën që Prishtina është ndot dhe njerëzit po vazhdojnë me trajtu keq. Unë kam ndoshta një pikpamje pak më ndryshe, ndoshta bazu edhe në përvojë, qytetarët nuk hedhin mbeturin asnjëherë në prelokacionet posterta. Për shembull, nuk shohim mbeturina në pjesën e gërmisë atje ku mirë mbahet. Pra, sa herë që institucionet tona veprojnë dhe ndërhyjnë për të kontribu, për të mirë mbajt një hapësirë dhe caktuar, qytetarët nuk është që të regohen ashtë pa përgjithshëm. Pra, qytetarët veprojnë keq në pronën publike, cilën e shohin që askush s'po merret me të. Pa. Në atë moment që e shohin dorën e shtetit, duke vepru ata dyqysh e ndrojnë edhe qasin dhe sillen mirë me ta, ashtu siç sillen mirë me pronën private. Pra, ne jemi super model, ndoshta për rajonin edhe më gjerë, sa mirë i mbajmë veten, shtëpia, të borët. Pra, nuk është që ne jemi të pavetëdijshëm për pastërtim, pra ne e dim vlerën e pastërtisë. Por problemin e kemi me pronën publike. Po s'bën as hajt për shohim që ato për vazhdojnë edhe në afiks. Po, si dalim prej shtëpisë dhe shohim mos vërtet është një farë mlejfit cilin e shprejim që ashtu të prit droj të hudhë mbeturina që është gjë shumë e keqe, mirë po them prap, definitivisht jam bind që është në dorë një institucioneve dhe do shta jo vetëm me dënime, normalisht që dënimit janë të rëndësishme, por nuk mendoj që janë mjeti vetëm për vedisim, sepse po tishtë për dënime, ne s'kishim me pa kur aksidente në rrugë, e dim sa shumë dënime kemi çdo ditë prej policisë, pra është infrastrukture, a cila duhet të përcjellet me gjithë këtë. A ka kontinjert mjaftushëm në Prishtinë? Jo, nuk ka kontinjert mjaftushëm dhe mendoj që edhe këta që janë duhet mi largu gjithë. Dhe kam seriosisht, sepse vetëm mënyra, dizajni tyre, dhe thot, sa të këqi janë, vish me i pa, dhe shta më mirë është më pa mbeturin aty sa ta kontener. E thash pak edhe me ironi. A me i pru, do t'i rama bukra. Jo, duhet t'i bëj kontener edhe në toksor, ashtu si që i kemi në çdo kry qytet e Evropës, tani më edhe Tiranave që është në përfundim të ati procesi, pra të largohen kontenerën në bitoksor, sepse ata mandej edhe po bëhen cak i qenë venda cak që janë ofër i atyre të cilët çdo ditë shikojnë aty për kanalçe e gjera tjera, pra duhet, ndoshta e merë pak kohë, por po tjetë një vullnet politik dhe një interes për ta zgjidhur këtë problem, ne me një afat 3-4 mujor kishim me i pa kontenerët në doksor. A jemi gati na për me kriju atë formën e riciklimin, ndoshta, se unë e shoh që tash nëse marrim shembullin e perëndimit, unë e kum pa që çdo kompleks banesor në Zvicër, konkretisht po flas, çdo kompleks banesor e ka
salën vetë, kur ty më brenda e ki kontinjerin e gjamit, të letrës, të gjithanë. Të ndame, veç e veç. Edhe është vetëm për atë kompleks banesor që ata i kanë me 3-4 katë, nuk i kanë më të larta. A më ndonë që nështë ta mas mirë të ishkon nëse mas e jena herët për mu vedisu, që thojnë me rej hekrin sa është nëzit në reciklim direkt, apo me fillu me kontinjera në toksohër? Po them prap, nuk mendoj që jemi të pavedisu, mendoj që ne kemi problem vetëm me pronën publike. Sepse nëse institucionet tona, në këtë rast komunat dhe kompani që mirën me menaxhim mbeturinash, do e ofroni një shërbim t'il ku së cila familje t'i ketë, ose kompleks që e thatë ju, t'i ketë ato lokacionet e ndara, dhe të shihin ata kamionet që vinë të posaçëm për letrën, plastikën dhe kanaçet, unë jam i bindur që njerëzit 90% kishin me zbatu. Pa. Por ne kemi një problem, për shembull si organizatë, ne kemi pilotu disa lagje në Prishtinë, ku kemi kërku për njerëzve ta bëjnë këtë ndarje. Dhe njerëzit pasin fillu, ka dhe shumë vite për para, ma dje. Mirë po qëfar ndodhë kënë, njerëzit në Dardani, për shembull ka qenë këtë rast, filluin me ndo, dhe vike kamioni i pastrimit, dhe gjitha ato mbeturinat e ndara i hudhë kemi një vend. Bashk, prap. Dhe njerëzit fillun me e po atë dhe pastaj ku është logika, pse duhet të ndojmë. Mendoj që kjo është zgjidhja e cila normalisht që ka kosto, dhe mendoj që njëra prej sfidave të institucioneve është ndarja fondeve, sidomos institucionet lokale që nuk po gjejnë mënyrë për të arritë numrin e investimeve dhe fondeve për projekte mjedisore, por është e pa kuptueshme si qeveria nuk e bën gjë të tillë. Pra është vetëm 1% e buxhetit të shtetit që i dedikohet mjedisit. Mm-hmm. Pra ne kemi 700 milion buxhet i cili nuk shpenzohet, dhe imagjinoni sikur ato mjete kishin me u investu në këtë sistemin për cilin po flasim, qofshin kontejnerët në toksor, qofshin infrastruktura për ta bërë riciklimin e tjera tjera, kështu që absolutisht s'po duhet me arsytu njerëzit cilët hudhin mbeturina, cilët i bëjnë këto veprime të dëmshme për gjithë neve, por pavarësisht të them shumë herë që kemi apo nuk kemi shërbime të mira për këtë fush, nuk na jep të drejt të dënojmë natyren duke i hudh mbeturinat në për këto hapësira të cilat po i shohim gjithandej. Pra, në më pas taj me pësuset cili të e pas parasysh rëndësine mjedisit edhe në shëndetin e njeriu në përgjithsi. Po, nëse më i mundë lidh për te i kësaj që po e fletë Luani me cilën unë pajtona plëcisht, diçka tjetër që më shqetson shumë sidomos në Prishtinë është çështja urbanistike, urbanizmi dhe mënyra se si janë ndërtuar të gjitha këto objekte banesore që për mendimin tim janë të gjitha një mbi një. Do të thënë nuk e ke asnjë hapësirë më të vogël ku ti mundesh me mbjell disa drojnë me bu pak më shumë gjelbrim sidomos Prishtinën. Për një fakt për cilën Prishtina vua në fakt nga ajo se nuk ka gjelbrim të mjaftueshëm edhe gjithçka është e betonuar. Tani mua më bën shumë përshtypje dhe shpesh herë habitem them si marrin leje, si ndodh kjo që gjitha këto ndërtesa me qenë një mbi një të ndërtuara pa asnjë lloj konstrukti urbanistik. Nëse dalim veç deri në Shkup me shku ose s'po di deri në Zvicër që është ndoshta më afër të shë. Është këgja e me shku me po. Absolutisht, e shë se qëfar loj urbanizmi kanë, qëfar loj ndërtimi të ndërtesave me konstrukti kanë, një farë forme gjithë në vendin e vetë. Nuk janë vetëm të ndërtuar pse e kanë gjetë një copë tokë që aty e cila ka qenë në shitje dhe hajtë po bëjmë objekt. Një më e madhe, një më e vogël. Nëse nalësh me pa ka pjesa prej veternikut ku zbresim të poshtë, veç një minutë me undale dhe me pa e shesit çfarë lloj urbanizmi komplet pa plan po. Është në Prishtinë. Dhe kjo nuk është veç në Prishtinë, është edhe në Pejë, për shembull. Qytetin ku unë vi, shpesh e këshyri dhe mu zdo qfarë ndërtisa veç hajt. Atë më ka dhënë mundësia që aty më ndërtuaj dhe hajt po ndërtoj. Mendoj se edhe në këtë pikë duhet me i kushtu pak më shumë rëndësi. Kur don më ndërtuaj një objekt banesor që nuk jam kundër, okay, po bëje një farë lloj plani që nuk ja prish jeshin qytetit. Fiks. Se kudo që del, në cilin do qytet botës që shkon edhe më të thjeshtin edhe më të pazhvilluarin ndoshta, i ki disa ndërtesa më të bukura, në mënyrë më të mirë të ndërtuara, ki çka sheh në një farë forme. Unë shpesh them në këtë lloj urbanizmi që po zhvillohet qoftë në Prishtinë, qoftë në Pejë, qoftë në qytete tjera, ti s'po ki çka me pa përveç se ndërtesa të betonizuara një mbi një edhe ditën e mirë. Mandej s'po ki vend as për gjelbrim, as për asgjë të bukur, kështu që në këtë pikë për te i krejt asaj që e falëm, duhet me pas shumë kujdes edhe se si e ndërtojmë qytetin. Se është një farë lloj pasqyre, sidomos për ata që vinë
nga jashtë, për ndërkombëtarët, për shembull, që s'kan qenë kur në Kosovë, është goxha një pasqyrë që ne duhet me pas kujdes. Sigurisht që po. Shëndret, sa jemi popull me zemër të madhe? Mendoj që shumë, sidomos për nga ana e bëmirësisë, unë mendoj që jemi shumë edhe kontribuojmë në çfarë do që ka nevojë. E përmendëm të gjithë që kemi pas raste të shumta ku është dashur me dhënë me zgjat dorën, sidomos pjesa e tërmetit që e tha Luani. Atëherë ka qenë një thirrje masovike, ndoshta le të themi një prej më të mëdhajave që kemi bënë ndaj Shqipërisë. Nuk po më kujtohet nëse jemi zgjuar ndonjëherë me çat avaz çat shumë ndaj Shqipërisë. Ke krejt ajo ndjenja e kthimit të nderit edhe ata që na kanë bërë gjatë kohës luftës, por kur nuk e themi që është ball. Gjithmonë jemi ata që shtyhemi. Kemi pas shumë raste që ka pas që kanë njerëzit nevojë për shërim jashtë vendit, të kemi pa që me një periudhë shumë të shkurt janë mbledh të gjitha tollat dhe kemi bo mirë, por sa do që jemi të mirë, unë mendoj që duhemi me punu që të mirën kur ta bëjmë me qenë pak ndoshta ma solidar me vendin edhe mos me egzageru me situata ku nuk duhet. Po, edhe mos me prit me na u kthy, se ka njerë mendoj që gjithmonë presim me na u kthy aty për aty me njëherë. Po. E mira nuk mundet me të kthy aty për aty me njëherë, edhe aq më tepër nëse e bën formë vullnetare, prit. Se nëse ju sot, nesër, pas një viti, pas 10 vitesh, i themi një fjalë popullore, nëse më i me përdor, ke bërë se vap, dikon, edhe ajtë kthehet. Po. Të më thonë, kështu që du të më nisë edhe prej këti aspekte, dhe mos me prit që okej, okay, sot ta bën atë mirën në ty, nesrit me më thirë me një në telefon edhe më kërku si këthem, si të më shurim. Hajta është unë ta kryva dje, ti këthem asot, krym asot. Kështu nuk shkanë, kështu s'mundemi me hecë për para, si shoqni, as me pas vetëdijesimin për cilin ne po luftojmë e pas edhe që po dëshirojmë fakt me pas në të ardhme. Nita, sa mendon që jemi popull me zemër të madhe, sa e vrenë dhe të ndërsa dhe prej punës mirë, po dhe prej jetës e përdyqme me qka bala faqohemi ne gjithë ditë? Mendoj që jemi shumë popull solidar për shkak që kemi dëshmu shumë shpesh vetën aty ku nuk kanë vepru institucionet, për shembull në shumë raste sociale, cilat janë bledhë një shumë e parave për një dërgim mja shtetit, për shërim brenda një afati shumë të shkurt, që ndoshta ato është dosh me kry ministria ose shteti, cili është përgjegjës se për këto. Ne kemi realizu për një kohë shumë të shkurt, që ka ndodhë shumë shpesh, nëse guxoj me përmend, ndoshta një shembull të mirë të vullnetarizmit të Shlabinot Tahiri, i cili shumë raste ndoshta s'po e mojmë të caktoj një numër, cilat jaf kam bledh shumën financiare cilën ju është dashur me dërguja shtetit, është një adresë e qytetarëve ku adresohen sa herë që ka nevojë për diçka. Mendoj që është një shembull shumë i mirë për vullnetarizmin. Është pikërisht ajo që e than edhe Elvana edhe Luani që ndoshta duhet ja dikush i besueshëm në këto aspekte. Krejt në fund para se me kalu edhe tek pjesa e pollit. E përmende Luan që në vende të tjera për shembull vullnetarët e kanë transportin e hek, këto se diçka që pak a shumë dihet që janë vullnetar edhe që e përfitojnë prej punës që e bëjnë. Në Kosovë, a ka kushte për vullnetarët ose për shambull, a ju ndikan puna vullnetare për të mirë në CV-në tyre, për një punë të ardhme, nëse diçka të tila, i kam parasysh këto? Është një platformë e vetme e cila funksionon në Kosovë, është Kosovë Volunteers, e cila është realizu prej Ministrisë Kulturës e Njësë e Sporteve. Mirë po ajo kufizon moshën e vullnetarëve, po është kryesisht për moshën e re, në moshën 24 vjeçare, ku trinjt të cilët bëjnë punë vullnetare ju njihet si punë vullnetare, mirë po jo për moshat e tjera. Dhe vullnetarët nuk kanë moshë. Vullnetarët sigurisht që është shumë e rëndësishme që mosha e re të inspirohet dhe të angazhohet për të bërë punë vullnetare, mirë, po është shumë e rëndësishme edhe moshat e tjera, por edhe këto përfitime të cilat jep Kosovo Volunteers është vetëm një certifikat e vullnetarit, pra nuk është që ka diçka më shumë të saj natyre cilën ne biseduam, ku në momentin që ti e ke kartelin e vullnetarit, ti duhet pa tjetër
ti kesh disa benefite që ti ka ofru shtetin e të cilin ti po bën punë vullnetare. Pra, asnjëherë s'po mendoj materialisht, mirë po shoqëria po e them prap duhet t'ju thot faleminderit në një formë ose tjetrën atyre të cilët e bëjnë angazhimin e tyre vullnetar. Dhe madje, madje, unë këtë nuk do e bëja as të madhe, as nuk do, e lejat, ndoshta arsyen kryesore, tjetë ajo kartele pëse tri të bëjnë punë vullnetare. Mirë, po në momentin që tri të angazhohen, normalisht që ti duhet t'ju ofrosh diçka, dhe janë disa, po them, gjëra shumë të thjesht, të cilat mendoj, unë kishin me qenë goxha promotor që tri të angazhohen më shumë për punë vullnetare. Pra, i shoh klubet e gjelbën për shkolla që vetëm krijohen dhe shumë pak bëjnë aktivitete. Dhe, po them, fakti është sepse ata nuk shohin diçka e cila është më shumë, pra, një ndihmë cila do të qoftë gjithmonë një materiale. A kish me shtu ndoshta kjo interesin për të kryer punë vullnetare? Absolutisht shumë. Shumë sepse megjithatë një mirënjohje është e mirë. Pa. Pra ne nga çdo 2 vite i shpallim vullnetar të organizatës dhe mjafton ti shohim ata se si ndihen kur e merret mirënjohjen për angazhimin e tyre. Kështu që është sidomos këtë vit Elvana, madje ka pas një event shumë shumë të madh ku ju ka jap mirënjohje disa femrave të cilat dhe grave janë angazhuar në për vite për aktivitete për shoshnin dhe mjaftoj kemi pa fytyrat e tyre në ato momente kur i pranonin ato mirënjohje për që e den që pak a shumë është një vlerësim për krejt po, ato që ka të e kebron. Po, kështë e që thoshin që unë asnjëherë s'kam mendu që dikush më shet që po bëjon. Imagjino sa e mirë është kjo kur ti atyre të cilët janë vullnetar dallu dyqysh ju shpreh mirënjohje për angazhimin e tyre dhe po them më e mira kishme qenë kur vetë shteti angazhohet për këtë dhe rregullon me ligj. Pra është një ligj mbi vullnetarizmin i cili kishme e motivu dhe përkras të cilin që donë me bo punë vullnetare. I kategorizon mandej vullnetarët sepse jo se cili mundet me i bo disa punë. Pra, ne është shumë rëndësishme me diskutu, e përmendëm tërmetin, vetëm falë angazhimit tonë në luftë, kur i kemi pas ato progenerata ime dhe më të mëdhejt, e kemi ditë pak se si mëntohen tendat, se si duhet të mbjetojnë, pra, sa din gjeneratë të reja në rastin një fatkesie natyrore. Pra, dhe sa kemë ne vullnetarë të gatshëm për të kontribuën ato situata. Sikur largë qovë, po të bëhet një tërmet në vendin tonë. Pra sot ne dim qëfar duhet bëjmë dhe se duhet të reagojmë për situata. Pra kemi shumë e shumë gjera të cilat shteti do duhet të ishte shumë me kujdesshëm dhe të identifikoj personat të cilat janë të gatshëm për të kontribu dhe për të angazhu vullnetarisht në përfusha dhe të mbështesat. Sepse kjo ndihmë andej mund tjetë për shumë personalisht kemi shku me kolegët, kemi ndihmu zjarfiksat në shurin e zjarëve në Rugov vitin e kaluar dhe aty i shenë ti sa shumë të papërgatitën janë njerëzit të cilët mund të ballafaquohen me këto situata. Andaj vullnetarët mundën me qenë shumë të rëndësishëm në rolin e shoqërisë. Elvana, gjitha këto që i përmendëm edhe me Luanin, mendon që kishin me merit më shumë interesin e të rinjeve që më bëu punë vullnetare në momentin kur e din që mbase një minjoje që ata i lumturan, i njihet pak a shumë edhe për punën që mundet me bonë të ardhmen, ose e ka një bonus, kështu të themi, pak a shumë njihet që është një vullnetare dhe që kryen punë vullnetare. Po, absolutisht, kjo nuk ka diskutim çdo lloj mirënjohje që vjen, sidomos nëse është institucionale. Luani e përmendi eventin tim, është më shumë se mirë së ardhur për të gjithë ata që kontribuojnë për kategoritë të ndryshme të shoqërisë, sidomos ato të ndjeshme. Kur jemi tek pjesa e kartonit që e përmendi Luani, që duhet të ketë diçka të tillë. Unë e di nga informacionet e ndryshme nga shoqëria që edhe personat me nevoja të veçanta janë të pajisur me kartone të tilla, ku i kanë disa benefite dhe lirime në aspektin publik, domethënë qoftë në autobuse, qoftë në taksi, qoftë në parkingje. Mirë, po çka e bën shumë të rëndë faktin këtu është që ajo nuk përfillet, nuk merret parasysh. Kam pas rast, domethënë kam dëgjuar natyrisht nga qytetarët që në autobus, për shembull në linjën
pej Prishtinës, Anasiltas ose pej Gjakov, ja ka dhënë kartonin që ja lirën biletën 50%, sepse është person me nevojë të veçantë, edhe kondukteri absolutisht nuk ja ka marrë parasysh. I ka thënë që kjo nuk vlen për neve. Jo, qësh nuk vlen për ty, kjo vlen. Për çka është bërë ajo, për çka është kategorizuar, pse ta ka dhënë dikush. E njëjta ndodh edhe në taksi, e njëjta ndodh edhe në parkingje. Dhe këtu shihet qartë që mungon vetë dia e rëndësisë atij kartoni. Domethënë duhet të kemi më shumë vetdije, duhet të kemi më shumë fushata vetdijes, ose ndoshta nga institucionet që kur bëhen kategorizime të tilla, lëshohen kartone të tilla, qoftë nesër pas nesër për vullnetarët, qoftë tani këta që janë aktual, njerëzit duhet vetdijesohen që ai është në fuqi dhe duhet respektohet. Dhe nëse nuk respektohet, atëherë duhet pasoj një dënim, se ne ligjet i kemi shumë të mira. Problemi është që nuk gjejnë praktik, nuk gjejnë zbatim në praktik. Që është diçka që për ditëshmëri përballemi me pjesën e ligjeve. Përballemi edhe ti pastaj bëj ligjet sa të duash, bëj ligjin edhe për vullnetarizmin, edhe për tjetrin, edhe për tjetrin, por kur nuk gjejmë praktikë atë çka ke bë. Është një ligj i cili është shkruar lënë sirtar që ato edhe ditën e mirë. Domethënë duhet punoj më shumë që gjanat të kenë zbatim në praktik. Mos të mbeten fjalë të shkruara ose fjalë të thëna. Në momentin që ne i fillojmë i pas gjanat të zbatueshme në praktik, besojmë që gjithçka ka më ndryshuar. Po. E kemi gati pollin, nëse po, atëherë po e komentojmë edhe po e shohim se si kanë votu ata qytetarë që na kanë ndjek në YouTube, edhe po e shohim jo dominan. Luan, po e nisi me ty pasi që jam edhe këto. Na bëhet mjaftueshëm punë vullnetare në Kosovë, po kanë votu 41%, ndërsa jo kanë votu 59%. E prite një rezultat pak a shumë tim? Shumë jo. Prita ma shumë, kështu që mirë ko keme. Nita? Po besoj që rezultati ka qeni prej shumë bilione, prita që jo ko me pas ma shumë përqindje, mirë ko. A thu ka ndiku pak a shumë edhe ajo që e kemi folë në studio, që ishim thuaj se gjithë për këtë pjesën e gjos mjaftushëm. Nuk di pëse unë e prita që i kome qenë po pak ma shumë. A po? Mi usam shtë shumë drejtë. Zone, po mbes në ato që e thash në fillim që mjaftueshëm bëhet punë vullnetare në Kosovë në krahasim me atë se sa pak vlerësohet. Edhe kur nuk ka vlerësim, tani ka hezitime për më bo punë vullnetare. Po gjithsesi nuk është rezultat edhe jo i kënaqshëm, kështu është pak si në mes. Që tregon që jemi të shkuar në rrugë duhur. Po, absolutisht. Edhe kemi shpresë për mirë. Ne përmendëm fillim që shqiptarët janë me zemër të madhe, dhe ne në Kosovë jemi me shumë zemër të madhe, kështu që sado që mundemi me u zhgënjy, sado që mundemi me thonë, ok, kjo është dita e fundit që merrem me këtë punë, se bëj nesër. Nesër prap ka me dal diçka që ka me na motivu. Hajtë edhe sot. Hajtë edhe sot po e bëj. Hajtë edhe sot po i ndihmoj edhe çshtu shkon mandej. Që është vetën që ke hynë atë vorbul edhe nuk del mo. Edhe ma ndekje me vazhdu prap me bu, po gjithsesi në momentin që e gjejmë atë qëtësin shpirtrore në atë pun që e bëjmë, kjo është e tëra, kjo është minjoja me mirë që mundesh me ma. Kjo na mjafton. Shëndret, e prita? E prita, relativisht me qenë joja pak më e madhe, pavarësisht që unë shpresoj që njerëzit kanë qenë vedisun për punët vullnetare, se çka kam prit me qenë puna vullnetare, kështu që mendoj, apo ja të rritë ndër vite dhe jo ja të zbret, pëse jo. Shpresoj që po. Shumë falinderit edhe njëherë që këtë hënë e nesët bashkë me neve. Falinderit Luana edhe njëherë për kohën edhe gjitha mesajët që i ndajte bashkë me ne dhe shikuesit. Nita, falinderit shumë. Elvana, shumë falinderit edhe njëherë. Vlerësojmë shumë që ishe bashkë me ne dhe nise javën kështu bashkë me ne. Shpresojmë që ju kemi jep energjit mirë për me vazhdu javën. Falinderit shumë. Knatësi. Shëndret, falinderit së gjerë. Të dashur shikuesi, shumë me debatin e ditës, po shkëputemi me një blog të shkurt marketingut dhe kthehemi me pjesën e fundit të emisionit Dita e Re, kështu që qëndroni me ne, mos ndroni kanal. Një 100 euro.